Edhe sot do mbajt punëtoria ditë të agrobiznesit Kosova 2016. Sektori i cili ishte përzgjedhur që të ishte temë diskutimi ishte bletaria. Sipas drejtorit të drejtorisë së bujqësisë, pyllëtarisë dhe zhvillimit rural të komunës së Gjakovës, Bekim Ermeni, qëllimi i kësaj punëtorie është përgatitja e bletarëve kosovar për perspektivën e re të sektorit të bletarisë dhe sektorit të ushqimit në përgjithësi. Kushteve të reja të tregut, trajtimit të bletëve dhe mbrojtjen e tyre nga sëmundjet dhe insektet, teknologjive të reja të përpunimit të mjaltës e tjerë. Vetë fakti që Komuna Gjakovës ka një sektor mjaft të zhvilluar të bletaris, ka një shoqat mjaft të organizuar, ka një numër shumë të madh të bletarve, atëhere kemi pat arsyshme që dita dytë i kushtohet pikërisht këtij sektori në mënyrë që të kontribuojmë edhe si institucione qendrore, po edhe lokale, që të avancojmë këtë sektor, që të merrim me temat të cilat janë shumë të rëndësishme për sektorin dhe pse jo të bashkëbisedojmë me të gjithë aktorët të cilët janë të involvuar në zinxhirin e këtij sektori dhe të gjejmë përfundimet të cilat janë për të mirën e sektorit. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin bletarë, shoqata të bletarëve, institucionet që merren me sektorin e bletarisë dhe ekspertë pavarë. Me këtë rast Agim Nelaj tha se bletaria kërkon kujdes të veçantë dhe produkti i bletëve mjalti është mjaft i rëndësishëm për shëndetin e njeriut. Unë mendoj që bletarët, si specialistë kësaj fushe, duhet të punojnë me protokolle, të vendosin një protokoll, çfarë do të bëjnë bletarët si vjet. Do punohet me këtë lloj medikamenti, do përdoret kështu, do të bëhet kontrolli kështu. Mirë është që siç të gjithë llojit e blektorisë dhe bletaria duhet të matrikulohesh. Në Kosovë, mirë është. Kredi kem dy veterinar që meren me bletari. Asë një veterinar në nivel komunal nuk e di që ka o bleta, që kjo është ajo që ka një në dhamë. Për dalim për i Shqipënije, ku bashkët e zhvillimin bletaris që në pikrisht veterinar të dhe zotë teknikët. Nga ana tjetër, kryetari i shoqatës e bletarëve Flora në Gjakov, Florin Dautaga, tha se produkti i bletëve ka qenë i mangët, kjo për arsye të kushteve atmosferike. A i shpreson që këtë vit mos ketë barierat e cilat do të ndikojnë në zhvillimin e sektorit e bletaris. Viti i ri, kalendarik i bletaris, fillojnë muaj në gusht. Na vazhdojmë prej muajit gusht, punojmë gati për çdo ditë si themi me bletë tona. E tek tjerëzi, deri sa të vijë edhe shtektimi i bletëve tonë, se bletaria sukseshme, si që thonë, dhe kanë thonë ata tjerët para meje, që ndërë në katë rrotë. Në më thonë, në lëvizin e kërkim të kullosave, ato kullosa që na kanë mbetë, se sesilin për çdo vit ato që vinë të shkatru, e shumë pak për ngritën të reja. Ne për duhet mi kërku. U diskutuan edhe çështje tjera si dhe kërkua që të kontribuohet në avancimin e sektorit të bletarisë dhe përmirësimin e politikave zhvillimore të tij. Ndryshe, ky eveniment është realizuar nga Drejtoria për Bujqësi, Pylltari dhe Zhvillim Rural të Komunës së Gjakovës në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural dhe donatorët lokal, institucionet mikrofinanciare dhe bankat KEP, ProCredit Bank dhe Finca.